Duke ironizuar opozitën parlamentare dhe atë jashtë parlamentare në lidhje me pretendimet për ligjin e pronave, kreu i qeverisë premtoi zgjidhjen e ngërçit të krijuar gjatë 30 viteve. Kryeministri Edi Rama deklaroi se ndryshimet e reja në draft i japin fund zvarritjes së qytetarëve nëpër institucione e nëpër gjykata. Ligji që kalojmë sot për pronën është ligji që ka munguar Shqipërisë 30 vjet. Dhe në vend vini këtu të flisni për pronën, e me këtë rast në basë ju dëgjon të njëri, se këto që thoni ju janë një variant i qjerë i plagës gramafonit që harroj Luli para se tikte, edhe ju thjesht vini që përën tuaj mbi plagën edhe plaga vazhdo në gjiron, që gjithë ajo katrahur, shumë vjeçare, Shkota o Luizni, dil të bashkia, futu të hipoteka, ktheu të Luizni, hik të komisioni, merë andej i cop letër, dila ndej ta ka marrë tjetëri letrën, shkoa atje të dy bashkë me dy pa letra, del një letrë e tretë, dej ku erdi pika që njërit i ra prona në vrimën e hartës, sa i shumë ishte hapë mbyllë harta, se ishte bërë vrim ke prona vetë. Edhe shkoj një gjukatë dhe gjukaci, pushoj qështjen se i tha e ke prona në vrimë. Për parësi, pritet që të jepet legalizimi të banesave në fshat dhe regjistrimi të titujve të pronësis për tokat bujësore. Nuk mund të bëjmë pronar njerës cilët pastaj nesër dalin edhe thonë më shpronësoti mua me që të bësh rrugën. Kjo nuk ka për të ndodhë. Më shpronësoti mua me që të bësh shkollën, më shpronësoti mua me që të bësh spitalin, më shpronësoti mua, sepse unë kam qenë më i fort edhe edhe. Ama ne do legalizojmë çdo shtëpi banimi në fshat. Por përish deputete Njorida Tabaku, me ndryshimet në ligjin e pronave jepet përparësi vetëm oligarkëve. Të vetmit që mund të gëzojnë me këtë ligj janë padyshim oligarkët e Shpurës së Ramës. Janë pikërisht ata që mbrohen specifikisht për gjoja investimin e tyre që njihet si qëra 99 vjeçare. Projekt ligji për proceset kalimtare të pronësisë është kundërshtuar edhe nga pronarët e ligjshëm, të cilët shprehen se nuk mbrohet asnjë e drejtë e tyre.